jam 5 javë 7 zëna, ndërsa burri nuk dëshon me mbajtë fëmijën. A është e lejuar kjo në fenë islame? Jo, nuk është e lejuar. Domthonë me çka mbet 7 zëna, dhe tashmë domethënë je i fëmijëve që ka arrit deri sa ishte 5 javë, është po më nai veç fryt i formuar, nuk është më e drejtë e prindëve me vendos për ta, nga se ajo është jeta e fëmijës. Dikush është trupi i gruas dhe e vendos, po veç jeta kujt është? Ti për me e shtiru vetën të në nga një barë, apo po e mbyt një fëmi, ka sa burt është mbytje. Dhe përveç për qef, për shamu nuk lejot. Ka situata të jashtëzakonshme ekstreme, kur lejot, do mën abortimi i frytit, përshka këse bëhet fjallat për rrezik serios të shëndet të nënës e kështu më radhe. Mirë, po në situata të zakonshme normale, ose sikur se këto përrejt buri s'po ka qef, atëra është dashme mënu maherë dhe buri për të qështje, e jo tashme kur veq i është atë zane, dhe kur me tash fëmijuve që është formu, me mbyt fëmijën është haram,